Përse nuk duhet të fle me nerva? Sipas ulumtimeve, ata që zemrohen në shtrat i konsolidojnë më mirë emocionet e tyre negative gjatë gjumit, duke bërë më të vështirë heqjen e nervave të nesërmen. Gjatë gjumit, truri riorganizon kujtimet pozitive, neutrale dhe negative dhe i ruan ato më mirë jo vetëm në hipotalamus, por në mënyrë më difuzive në të gjithë korteksin cerebral, duke i bërë më të vështira për t'i fshirë më vonë. Prandaj, shkencëtarët theksojnë, do t'i këshillonim të gjithëve që para se të bien në shtrat, t'i zgjidhin mosmarrveshjet dhe të mos flenë me inat. Gjetjet mund të ndihmojnë gjithashtu në trajtimin më të mirë të kujtimeve dhe çrregullimeve të padëshiruara, si çrregullimi i stresit posttraumatik, ndoshta përmes privimit të gjumit.